Po i rinë për krah shokut të tyre që dikur luftojnë në këtë uniform të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Por kësaj radhe jo për së gjalli. Nderime para trupit të Beg Rizajt i vrarë në Kumanov të djelen bën miqt, politikan e qytetar të shumët që erdhën të japin lam të mirën e fundit. Familjarët priten e përcollen qindra njerëz. Dhimbja për Begun që la pas vetës gruan e 5 fëmijë ishte e madhe. Deqanasit po mundohen të ndërojnë më së miri bashkëvendasin e tyre, për të cilin po thonë se vdiq duke mbrojtur tokën e shqiptarëve. Të parët e mi, asnjëherë nuk janë pajtuar me coptimin e atdheut. Asnjëherë nuk janë pajtuar me ndarjen e kombit. I pari komunës e vlerësoi Rizajn si njeri të madh. Shembulli i Begut, i bashkëvendasit tonë dhe njëhet prej djemve më të vendosur e më të devotshëm që kishte ushtria shërbimtare e Kosovës në zonën e Gazinit, në nisitin elit shqiponet e zeta, përcjell mesazhin e fortë se çështja shqiptare vazhdon të jetë e pazgjidhur. Të prekur thellë me humbjen janë edhe shokët e tij të njësitit shqiponja të zeza, të cilave Beg Rizaj u preu në luftën e Kosovës. 10 djem më të zgjedhur të kombit, të cilët e mbillën një proces shumë të rëndë, shumë të vështirë të luftës së 2001-shit dhe vullosën pikrisht këto gjem fitoren e kësaj lufte. Nga dhimbja e madhe e lotët, asnjë familjar nuk gjeti forcë të ngjitet në binë dhe të flasë për më të dashurin e tyre, por këtë bëri një bashkëfshatare e Begut. Beg Rizaj ishte yll dritë dhe shkëndi shprese errësirëve të atdheut. Ishte strategu dhe kolosi që gjithmonë u kthye fitimtar. Ai ishte margaritar në gjerdanin e lirisë. Edhe përfaqësuesit e organizatave të dalë nga lufta u panë në tubimin lamtumirës. E krerët e institucioneve qendrore pos deputeteve të AK-s e të rallëve nga parti tjera nuk u duke në dëqan. E dëqanasit nuk i ndali as shiu që menderime të përcjellin Beg Rizajn për në banesën e fundit. Dëshira e familjes ishte që ai të varroset me dëshmorët e Glloxhanit, siç edhe u bë.